Po, për shëndetit quna, qa po të si galu tja ku jemi me një video tjetër për sëri në këtë në kanal. Jemi me lojon FIFA Mobile, mobile. Edhe ne keni kërkuar shumë të losë këtë loj. Edhe do e lozim. Do plëcojmë disa gjera, do këtë dhe plëcojmë këto edhe do lozim. Qonë qëfar në ka dhënë kjo. Kishin e 20 diamante. O që në vetë për ju e kam shkarkuar këtë loj. Jam level 10. Edhe skuadrën time e kam, si që këtë shifni, kjo në skuadra ime quna, kjo, si që e shikoni. Ta një quna dhe marrëm disa gjera këtu që në ka dhënë. Ne ka dhënë këtu. Qovim kjo të 10.7 që është. Ok, unë nuk kam litar, nuk kam litar për këtë. Ok. I gjen të një qovim këtu të store që ka. Ok, ka të një që jo. Pas ka një 70-78 overall. Qonë qërë dhe në birë, shala në birë në një litari mirë. Jo, 77 overalli. Nuk në ra një lojtarë ku shetë di. Edhe ikim. O që në falemderit për 566 subscribe. Doja t'ju thoja hajde më shumë subscribe, mos u ndalni. Të bëjmë 600 subscribe që në të bëjmë 600 subscribe. Sepse më ndihmoni shumë. Ok, marrim e në këtu. Ok, quna, ok, si ma zënërit, ju e dini që unë jam pak me grip. Por nise. Ok, quna, do lozim një herë këtë, qëfarë është kjo? Ok, do lozim një herë me këtë. Do lozim një herë me këtë, inshallah në bjerë fatit të fitojmë. Sëpse janë lojtarë të fortë. Ok, tefte 9 në sulmi, tefte 3 brojtje e ka mund, e pasa më të lartë aje, dhe brojtje e ka më të lartë, dhe sulmi në ka mund më të lartë, Barcelona, Real Madrid. Ok, të shofim si do në shkoj loja, Kam Salah, Danjuma, Grealish, Zalazar, Firmino, Nise. Qofim si do në shkoj loja, quna unë nuk kam shumë një internet. Nuk e di. Internet i full. Ok, faul. A, dhe brej lepe. Apo, a, sa vënove ti e frate. Kape, bra. A nuk kam një internet, o quna, nuk kam një internet, si që shift një tje lartë, ta një kam, ja 72 me dverth. Nuk kam internet, po s'kam që të bëj. U ma futi mua, jo lale, ohoho. E gjujtë e je kapi lojtarin, bravo. Shire sa të fort që e kanë këtore. Kam brojtje ma të fort atë shuna, kam brojtje. U e kapi shini. Bravo për tjerë. Ok. Vëzhdoj me pasat. Po jo atit atje, bre, jo atit atje, mor. Ok. Hecë frate, po kape internet, kape bur.
Pa kap internetin e bur, kap internet e bur, kap e. Shala po fusin e i gëltu i me si taksirat. Ah, kapin brojtja. E kapin brojtja çuna, e kapin brojtja. Ier kur kam lozun me bëna fall e futa gol, se un nuk kam dit asnjëherë në këtë loj të fus do një gol, këtu nuk e fus do të un. Okay. Dhe kisha fut në i goli me, po jo, bap. Të ngecë internet i shifë, o të shuna, shrift një, o të shuna. Që e nuk e di përse ngecë internet i mërë. Futë e mërë i goli mërë, futë e mërë i goli. Futë e të fitoj lojën mërë. Oke, okay, mëroj pjesa parë. 0-0 me loje fort, sepse më ngecë mëj interneti. Nuk e di kjo FIFA dhe më shumë internet se sa Free Fire-i. Por nuk e di. O quna nëse shkon kjo 200 views, do ketë episodit tjetër quna. Do ketë episodit tjetër me FIFA quna nëse shkon 200 views. Nëse shkon 200 views o quna do ketë episodin tjetër. Nëse pastaj shkoni më shumë se 200 views, ok. Pastaj, normal që do e bëj atën, e bëj episodin tjetër. Se unë lojërat për ju për luaj, qëfar të doni ju. O që në nuk, kua që interneti mërë. A, pra heci qik, heci. Eca dhe pak, e dhe pak, gënjeje, gënjeje, o grelish, gënjeje, gënjeje, o internet, o të shoft interneti jot. Hajde mërë, shi mërë që interneti e, bap. Korno, quna korne, po më vjen i nat vetëm për internetit të quna, vetëm për internetit. Qa goli Martinez. Qa goli o quna Martinez. E ca të. Ajde një replay të mirë shala. Shala i prele. I ka që me kokë shu bap. A mërë pëse se dhe e dhe një replay tjetër. Ta jepe një më të bugur. Sa një ishte kotë. Ishte shumë kotë o quna. Quna nuk e di pse nuk me bën grafikat ultra quna. Pse nuk me bën ultra o quna, pse nuk me bën ultra. Ta një dua vetëm të maj lojën quna. Vetëm të maj lojën. Quna du vetëm të maj lojën. Hec me Roberto Firmino. Ah, që ule je kapi. Ok, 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 ok. Kape bre grelish kape. Bravo Roberto. Shi grelishi. Vaj kuj grelishi si kur spëllos ka fare mirë sot. Ok. Fitoj loja. Fitovaj loja në quna. Fitovaj loja 1-0 për mua. Një goli parë që u shënua ishte i Martinez quna. Martinez super, super gjujtje. Okej, okej, okej. Fitova disa XP. Ta një qofi me quna shif, një quna pëse nuk me bën ultra, mund ta shpjegoj do njeri. Mund ta më shpjegoj njeri pëse nuk me bën ultra. Që quna, por server nuk bëhet as medium, as high, as ultra. As të gjëra tjera, vetëm kjo bëhet standard, as i tjetër nuk lëvizin. Nuk ka kualitet thot, nuk i di, nëse. Mund të shpjegoj në njërin në koment nëse doj. Se përse nuk më bëhen. Sepse nuk më bëhen ultra quna, të bëj ultra.
Edhe këtë pëllosim në quna këtë lojën këtu. E nisim për sëri. E nisim. Unë e nisë për nuk kam internet mirë. Uj, pasat gjithat fort aj. Quna, ja, quna, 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 quna. Ok, duhet të lidhemi në tani. Sepse e lash lojën për një minutë. Sepse është pata një punë, për ju nuk e kini njërë fare, sepse e kam shkëputur në videon. Dhe, s'kys, nuk në shkën më o që në qamër për o që në pëpë. Jo, që una ka dalë në lojë. Ka dal në loja, e ka dal në loja. Asun, asa i më duket se ka fitu. Të shofim. Jo, asun, asa i. Sëpse dola unë, pas e ka dal e dhej. What? Që thot mërë? O, frate, që thumër, bëp? Pse nuk njësët, mërë? Aha, varja. Varja që në. Si që dinë unë së kuptoj anglisht. Qa me bo? Qa me losë, që në, qa me losë? Që në, qa me losë? S'kam arritur dhe të level 11-a, që në një level 11-a. Po që i du legët unë pre, që i du legët unë më. Më qëna që i du legët unë më. Po që dhe lozim më qëna, që dhe lozim. Që dhe lozim. Quna për më nga tregoni njërë si jeni me Ramazanin. Si po ja kaloni ato që a gjërojnë. Si e keni mendje na do një buk, as do një buk, do një uj, s'do një uj. Si e quna do një, s'do një jua. A kam në këto në? Dzerë më quna, dzerë. Kur them 0, quna 0 dhe 0. Po që do lozim? Qa në kjo? Ok, a do lozim në një këtu. Oh, që e këshu me marrë falas. Lejtarë. Ok, në ramë qësh lejtarë. Lejtarë koti, a kupto ti. Ku dhe ikim në të një, ku dhe ikim. E pëse smerën të tjerat bre. U i s'kin që t'lozi më quna. Nëse do një episodi tjera quna, si që thash 200 views. 200 shrekejme quna, 200 shrekejme. Ik më raneti. 200 shikime, qëna 200. Shajkime. Qa në kjo hec i marim këto dion që janë vetëm për me los, a kupta? Kam 9.990 lek, 999.000. A kuptoni bre ju qëna, a kuptoni bre. Tu është për më stërvitë të quna pup gëllë. Fap, pup, e gëllë. Kontinue. Marim këto. Se për i qaj duhëm këto ne, i zoti ma fedi. Por e marrim. Së s'kina që me los,
Ok, që në duhet i api pasa që. Turu, bre, turu, or. Bravi, plëtsova. Erë në parë, nuk e di se ga e qoj. A ne nga firë, a ne nga lu. Nga dursi. Nga peshkopia, a ne. E i zëti ma the di. Se nga e qoj, pa shtyp ase edhe një loj gjëje fare. Këta një kemi me i loj. Që jam unë 1-0. What the fuck, bruda, qysh 1-0. Po më ta maja atë lojë në shumë, në fitoj atë shumë. A, përse fitoj, përse fitoj. Kam 1-0. Nuk e di. Okay. Gjithmonë të lojat e quna që i kalan për gjithmonë kështu do mbije imune për... E këtu nuk gjetë se quna sepse këtu nuk do shumë internet. Këtu lozi me rahat të quna. Unë këtë e mund mërë, që e kam unë këtë mërë. Duhet bëj i paru shut bugur fare. Duhet të bëj një paru shut. Duhet të bëj bugur fare, në lartë. Edhe t'japi një replay shumë të bugur. Po s'po na bie shansi. O, Mohamed Salah, ku je bre? Këtu duhet fusi Paul Shaw. Pup. E priti. E priti portieri jo çuna, e priti. A di gol si shpar? Priti e bëri përsëri ai. I rrezikshëm portieri re. Bravo portier, bravo. E kapi këtu. Pa kape bre topi kape. E shëqyro qënë. Ec mër. Ec bre Salah. Po gjdo në ekip tim ti e vla. Qëna nuk kam bler as edhe një lojtar të vetëm. Nuk kam bler qëna gjithë mi ka dhën loja. A kuptoni o qëna. Qëna jo dhe thoni ga u pëlqye kjo loja që thu u pëlqye kjo loja ma keni kërkuar shu veta është tek një video që ka shkurt një djale që ka shkurt një video dhe tha mu luj FIFA por unë thash nëse vem 3 like a i komenti dhe luj edhe vetë e i 3 like edhe e lujtëm ja po e lujtëm të një nëse do një episodin e tjetër të FIFA-s 200 views quna 200 views ose nuk ka me FIFA me shansin e keni të një quna shansin e keni pse mos të plëtsoni shansin 200 views o quna. Po jo pëlqejo pastaj me shumë të arrim një ke views pastaj. Ok, super fare. Quna pësi që arrovan. Bëni një like, një subscribe më quna se falas është më quna. Bëni bre një like, një subscribe se falas është. Fjesht kap. Shtymi buton aty. Jo një për janë tre. Tre është një like, një subscribe, edhe klikoni zile që të vinë çdo njoftim që bëj una. Çdo njoftim që postoj un video. Bëni çuna, bëni, se nuk ju kushton asgjë çuna. E shtypët, paf, shtypët tjetërit, paf, shtypën tjetërit, paf, edhe shijoni video postoj çuna. Shijoni video postoj. Për aji atë që s'ka bërë subscribe quna, për atë që nuk ka bërë subscribe. Janë disa quna se e bëjë subscribe-in edhe e heqin. E bëjnë edhe e heqin.
Nuk e di se për sa e bëni ju këtë, për e bërë e bëni edhe e hish një quna. Ok, o fëti goli ga Danjuma, Danumia, se fash Ganjuma. Ok, duhet të fus një për Otto, kam lan Salan, kapitena. Bukur, Sala, bukur. Por gata një tutje s'do jesh më. Ky ishte një replay shumë i bukur, ky dyshi. Ky replay numër 2. Se kapa do topi mri. Hec, Sala, hec, se kam një besim të ty që do e fusësh gol. Haha! A fashë të shuna, gjithmonë paradjenjat e mija nuk kanë dështu më të shuna, nuk kanë të dështuar edhe e futi golin, edhe atë golin që desha unë, që e futëm pup nga lartë një paru shut. Hajde një replay më të mirë, hajde të shofim këtë replay. Ok, super replay ky. Qa super goli mua, ha, me, e meritonët. Me këtë gol që bërë e meriton, kapitenin e meriton. O vla, e dzori jashtë fare, bravo. E të doja në që të leja me 0, 3-0, a kupto. Okej, quna. Ajde, fusim e një gol tjetër? As ma lam brojtja. Nuk ma lam brojtja. Okej. Ku da japim tu. Ha, dhe mua me di Sala. Nuk e kapi do të shuna. Kape bre. Ha, dhe mua me Sala këtu. Hajde Muhammed Salah, i parë shot tjetër. Selam për sëri mbrojtje. Edhe si këtu të lejtë mbrojtje, të jepja pas për Salah ndo ishte offside, apsish. Pa, ku do ikësh? Ku do ikësh? Dil për tjerë. Dash mos dali, ej, prap, s'fut gol. Prap nuk fut gol, e jo quna nuk fut gol. Pa kape bre, pa e kuj greli shirës, pa kapi top. Gjithë dhe o lojra që përbëjnë të një. Pa kape bo da një më. Ky Martinez futi super gol. Loj. Hec Sala, kape bre. O për tjerë të fafshi durët. Edhe kamë që i ke diri të topi. Fitova lojën 3-0. Okej. Kjo ishte video. Prit. Oke, të marrëm edhe këto. Gjëmësat. Oke, të dilej për episodit tjetër. Dilej për episodit tjetër. Nëse do një normalisht. Episodi tjetër e ka përmenur edhe 2 herë më parë është nëse vë kjo video 200 views. 200 views, o qura, 200 views. Okej, qura. Kështë ishte kjo video, shpesësht me ka pëlqyer, bëni një like, një subscribe, dhe episodi tjetër i kësaj loje vjen me 200 views, e kini ju në dorë o quna.
Edhe shpresoj që ka pëlqyer, bëni një like, një subscribe përsëri, pse në çdo video dua të përmend 2-3 herë, sepse e kam shefin në çuna, e kam shefin të bëj se dua të bëj 200, dua të bëj 600 subscribe, prandaj e përmend 2 herë. Edhe nejse. Tash ishte kjo video. Shpresoj që të jeni të mirë me Ramazanin e me gjitha, me shëndet, dhe Zoti ju bekoft në familje të juaj, ju dhën fat, lumturi, begati në familje të juaj, dhe një Ramazan sa më të lehtë, inshallah, dhe ju aplotson çdo dëshirë, dhe shihemi në videon e radhës, çuna, bye bye.